Faleminderit që vazhdoni të shoqëroheni me shpirtin e weekendit në Radio Tukajqini. Paralajmërova se në studio do ta kemi Arnora Ulaj, psikiatre për fëmijë. Arnora, faleminderit shumë për kohën që ke ndarë për ne dhe dëgjuesit e Radio Tukajqinit. Faleminderit për ftesën. Kemi shumë nevojë për këshillat një psikiatri, sidomos tash kur jemi sot më një shtator, nesër nis procesi mësimor. Do të nisim nga fëmijët e moshave më të vogla. Sa është i rëndësishëm, si duhet t'i trajtojmë fëmijët e klasave të para? Dhe një këshill për prindrit që nesër do të bëjnë gati që t'i çojnë fëmijët në shkollë në klasën e parë. Çfarë duhet të kemi në konsiderat për këta fëmijë? Po. Së pari ju uroj shumë suksese fëmijëve, sidomos atyre që fillojnë për herë të parë klasën e parë. Domethënë është një diçka e re, një fillim i ri. Paraprakisht edhe prindrit duhet të përgatisin fëmijët se do të shkojnë, do të takojnë mësuesen. Ata sigurisht e kanë takuar mësuesen edhe më herët kur i kanë bërë ato takimet me prindër, do të takojnë fëmijë, shok, shoqe. Çka është më rëndësishme në këtë mes është çësia e mësueses. Domethënë ajo është ndoshta është çelësi për ne sukses edhe të fëmijët, ndoshta edhe të gjithë klasës. Mësuesja do të ketë një çësie shumë të afërt, shumë të butë, një çësie ku fëmiu duhet të ndihet i sigurt në klasë, të ketë dëshirë të shkojë në shkollë, të jetë një pjesë, si të them, argëtuese kur shkon në shkollë, jo të jetë diçka e mundëmshme. Kështu që mendoj që çësia e mësuesës është çelësi kryesor për një sukses të nxënësit. Mos të anashkalojmë edhe pjesën e prindërve, të cilët duhet të jenë vazhdimisht në biseda me fëmijët, në mënyrë që t'i pyesin se si kalojnë, a kanë ndonjë problem, a kanë ndonjë shqetësim. Dhe mendoj kur të bëhen bashkë të gjitha këto, mendoj se suksesi nuk do të mungojë. I përmendet klasat e para dhe unë këtu pikërisht dua të ndalem ka raste të fëmijëve që hezitojnë të flasin pas disa ditëve që kanë në shkollë. Është këtu problemi prapë tek mësuesja, që nuk flasin, bëjnë vetëm me shenja, po jo, kam frikë nga mësuesja, po çfarë është në pyetje? Janë disa gjëra këtu, nuk është vetëm problemi të mësuesja. Ka mundësi që është problemi, do më thonë, të mësuesja, sepse është më rrept, ose ka një qasje më të gabuar me fëmijën, i bërtet, ndoshta ndonjëherë edhe ushtron dhunë fizike, ndoshta tash është më rrallë, po mundet të ndodhë. Por ana tjetër, çka është e rëndësishme, është bullizimi nga ana e fëmijëve ose shokëve të klasës. Kjo është ndoshta ajo që bën fëmijën të mbyllet në vetvete, ndoshta të mos flasë me prindin ose të mos flasë as me mësuesen. Kjo është diçka që më së shumti ndoshta e shqetëson fëmijën, për arsye se nxënësit munden ta bullizojnë atë aspektin që e përqeshin ndoshta për pamje, për mësim, për shumë gjëra që ai ndoshta si ka. Edhe fëmija në shumë raste fillon të mbyllet në vetvete edhe të ketë mandej probleme. Pse nuk i tregon prindrit, ndoshta puna është që ata hezitojnë një herë të shprehen ose duan të përshtaten aty në fëmijë, ose shokëve, shoqeve, ose të bëjnë, ose të duken si ata, ose të bëjnë gjëra çfarë ata i pëlqejnë shokët e klasës, por ndoshta vjen një moment kur prindi e kupton se diçka nuk është në rregull me fëmijën, edhe bisedon me të, ndoshta edhe fëmiu vjen një moment kur hapet, bisedon me prindin. Ka raste, do me thonë, kur nuk mjafton vetëm prindi të intervenoj në këtë rast, por i sjellin edhe tek ne, unë jam psikiatre fëmijëve, i sjellin tek ne, edhe ne bisedojmë edhe shohim ku është problemi. Do të flasim për gjitha këto pika, edhe për bullizimin, edhe për rastet a janë shtuar apo jo, por do të ndalem edhe pak tek shkolla. A është normale që disa nxënës, sidomos të klasave të ulta, kanë nevojë që ta kenë dikë të familjes afër klasës? Kemi parë raste që vendoset një karrike jashtë klasës dhe qëndron ose gjyshja, ose gjyshi, ose dikush prej prindërve, që fëmiu të jetë më i sigurt. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh për arsye se ka disa fëmijë të cilët e kanë problem të ndohen nga prindi ose nga kujdestari. Kjo ndodh për arsye se ata janë shumë të lidhur me prindërit, edhe ne i themi ata manifestojnë një ankth të ndarjes, domethënë kur ndohen për herë të parë pi figurave prindit ose kujdestarit ose të dikujt që janë shumë të lidhur.
Në momentin që ata shkojnë në shkollë, ka nevojë që prindit të qëndrojnë me ta në klasë ose në shkollë. Fillimisht ne prej përvojës, do me thonë, po flas, kemi shumë raste që vinë në klinikë kërkojnë ndihmë për këtë çështje. Ne së pari rekomandojmë që prindi fillimisht të qëndrojë në klasë. Nëse nuk mund të qëndrojë në korridor, qëndrojë në klasë fillimisht një javë ose dy deri fëmiu të stabilizohet, të ambientohet aty, të ndihet më i sigurt. Mbandej gradualisht prindi del në korridor, qëndron edhe aty ndoshta një javë dy varësisht e përcjellim situatën për sa gjatë mundet të qëndrojë. Mandej qëndron në bar shkollës dhe besoj mas një kohë fëmiu kur ndihet i sigurt që nuk ka problem të qëndrojë vetë, mandej ai vetëm fillon të qëndrojë dhe të vazhdojë shkollën. Ka raste ku shkon më gjatë, më shkurt, po kështu është, domethënë. Arbënora si vjetë do të praktikohet në disa shkollat të kryeqytetit edhe mësimi tërditor. Sa me ndoni se është efikas dhe çfarë duhet kjetë parasysh kujdes ndaj këtyre fëmijëve që si vjetë njësin të jenë gjithë ditë në shkollë? është diçka e re, do me thonë, nuk kemi ndoshta informata të duhura se si do të shkoj apo çka do të ndodhë. Mendoj se fëmijët edhe ashtu janë mjaft të ngarkuar edhe për këto orë që i kanë në shkollë, do me thonë, orarin sa e kanë, duhet të shohem çfarë po ndodh, domethënë do të ndodh një herë me pa çka janë pasoja, si po shkon, çka do të ndodh më tutje. Mendoj që fëmijët janë mjaft të ngarkuar tash të shohim çka do të ndodh. Mirë, do të ndalemi tek bullizmi, një fenomen që na shqetëson të gjithëve, shumë i shprehur në shkolla sidomos, dhe sidomos viteve të fundit. Të lashet problemet që mund të vinë nga bullizimet që i bën një fëmiu dhe pse i gjithë ky bullizim në shkolla. Ku është problemi? Unë mendoj që problemi fillimisht fillon në familje, mënyra se si edukohen fëmijët, si mësojnë të qasen tjetrit, si mësojnë të respektojnë tjetrin, domethënë gjithçka fillimisht fillon në familje. Mandej edhe shoqënia ka rol në këtë mes, dhe me thonë edhe njeri unë atë ambient që rritet edhe zhvillohet edhe për i shoqnis, është fëmijët janë ata që marrin shumë edhe për i shoqnis. Vinë me një moshë, dhe me thonë, ku më shumë e ndëgjojnë shoqërinë se sa familjen, edhe ata ju theqin atë aspekt. Ka shumë është e vërtet që është tuar bullizimi kovit fundit edhe fëmijët për shkak të bullizimi, dhe me thonë, po kanë shumë probleme. Dhe me thonë, ndër problemet të cilat i shfaqin, dhe me thonë, kur bullizohen për një kohë gjatë ose shkurt, varësisht, fillojnë edhe të mbyllen në vete, fillojnë të ndihen më të mërzitur, fillojnë të ndihen ankth, ka raste kur kalojnë edhe në gjendje depresive, çka është, dhe me thonë, më ekstremi, që kemi pas rast që fëmijët kanë tentuar të lëndojnë veten me qëllim duke konsumuar tableta. Dhe me thonë, ka qenë një rast që unë e kom pa, ajo fëmijë ka qenë me inteligjent jashtëzakonshme, ka qenë jashtëzakonshme si fëmijë, po për shkak të presionit të madh të shokëve, të shoqeve të klasës, domethënë ka menduar ta marrë këtë me qëllim ta lëndoj veten. Si e dim që fëmiu ynë është duke u bullizuar nëse ai nuk flet në shtëpi? Si e dim që ai po përjeton një ankth dhe depresion? Ne fëmijë nëse e përcjellim me vëmendje, do me thonë, nëse shohim që fëmija ka qenë i gëzuar, ose nuk ka kaluajtor, i ka bërë detyrat me kohë, ka mësuar me kohë, ka pasur gjumë të rregullt, nuk e shohim që është diçka problem, por nëse fëmiu fillon ta ndryshoj këtë rutinën ditore, fillon ndoshta të ketë probleme me gjumë, të bëhet më agresiv, të jetë më nervoz, të jetë më i mbyllur në vete, të qaj, ka shumë gjëra, domethënë të cilat na dërgojnë te një fëmijë është ndodh diçka. Edhe kur bisedojmë, të qaj në komunikim me të tjerët apo pa arsye. Shaj që po qan ndoshta pa arsye, priket shumë lehtë, reagon, domethënë nëse i thuaj diçka ndoshta të rëndësishme, ai do të reagojë në mënyrë jo adekuate ose me nervoz ose me dhunë. Edhe atëherë shohim se diçka po ndodh te fëmia. Edhe bisedojmë me të, po thonë në shumicën raste edhe prindve ju tregojnë se çka po ndodh me ta, por në disa raste ju duhet edhe ndihma e psikiatrit të fëmijëve ose psikologut në këto raste. Pse është shtuar numri kaq shumë i fëmijëve? Se ka raste të shumta që fëmijëve që kanë probleme. Po. Ka shumë gjëra, domethënë prej familjes,
gjithçka, domethënë fillon familje, raportet familjare, kushtet ekonomike, gjithçka ndikon, çdo gjë, problemet në shkollë, ka shumë faktor, domethënë nuk është një faktor, shumë faktor ka që çojnë në këtë gjendje të fëmijës. Fatkeqësisht kohëve të fundit ne po shohim edhe dhunë në familje dhe kjo domosdoshmërisht i bën që edhe të fëmijët të prekën në aspektin psiqik kur i shohin prindrit që po bëjnë zhund mes njëri tjetrit. Çfarë ju rekomandoni për ata prindër që tentojnë që problemet e tyre të zgjidhin në prezencë të fëmijut? Dhe gjithë së pare, të gjitha problemet në mes të prindërve duhet të zgjidhen mes atyre dyve. Nuk duhet të jetë absolutisht fëmija prezent as në ambientin, as në zënkat e tyre, as në dhunën e tyre, as gjë, për arsye se sidomos fëmijët për shembull që janë të vogël nuk mundën me kuptuar se çfarë po ndodh mes tyre, ose edhe fëmijët e rritur që e kuptojnë, nuk ja kanë borx fëmijëve që të kenë atë gjendje, t'ja u shkaktojnë atë gjendje fëmijët, për shkak se fëmijët kanë të drejtë të rriten shëndetshëm në një ambient të sigurt, të lumtur, një ambient ku ata dihen mirë. Prindërit normalisht nëse kanë probleme duhet të zgjidhin ato ndërmjet tyre, ose nëse nuk mundet të zgjidhin problemet, nëse shohin të arsyeshme atëherë dhe mund të ndohen, po jo fëmijët i rritin në një ambient për arsye se fëmia mund të ketë probleme edhe matutje, nëse për shembull fëmia rritet në ambient të dhunshëm, ai e ka një bazë ku ai në të ardhmen mund të bëhet i dhunshëm, ose nëse rritet në ambient ku bëhet vazhdimisht zhurmë, aty edhe fëmia domethënë do të bëhet më agresiv, do të reagoj më në mënyrë jo adekuate. Domethënë është një ambient, ambienti i familjes duhet të jetë ambient i sigurt, i këndshëm për fëmijët, jo një ambient, si themi, toksik për fëmijën. Në rastet kur çifti vjen deri tek ndarja, është më mirë që të jenë, dëgjojmë shpesh që thuhet që për shkak të fëmijut po e toleroj këtë, sidomos nënat e thon këtë, por edhe babalarët pse jo, s'dua të bëjnë ndarje, por që më shumë ndodh tek femrat. Është më mirë që të ketë ndarje apo fëmiu të rritet sa andej sa këndej? Nëse shohin që çifti nuk ka opcion tjetër, domethënë edhe nuk ka zgjidhje tjetër pos ndarjes, atëherë është më mirë të ndahen se të jetojnë me njëri tjetrin në një ambient që nuk është i mirë as për ta e jo për fëmijën. Më mirë fëmija është të rritet një ambient sigurt edhe me njërin prind, sesa të rritet me dy prindërit, por të ketë vazhdimisht zënga edhe një ambient torturues për ta. Cila është mosha më kritike që mund të përjetoj fëmiu në këtë periudhë? Ndoshta nuk ka ndonjë mosh ashtu shumë kritike, po më mendoj që prej se fëmiu fillon që t'i kuptoj gjërat, dhe me thonë prej mosha 7-8 vjetë e tutje, si do mos mosha kritike është mosha adoleshencës. Kur fëmijët në atë mosh kanë më shumë nevoj për përkrahje të familjes, për kujdes ndaj tyre, e ata, si të thënë, dhe nëse të merren me vetën, du të merren dhe një ambient tjetër në shtëpi, që mendoj që është shumë e dëmshme për fëmijët, sidomos mosha kritike është mosha adoleshencës. Pse nuk mbahen mend shumë gjërat deri në moshën 5 vjeçare, Rëvnora? Nuk mbahen mend se truni i fëmijës nuk është i zhvilluar ndoshta qaq për mi mbajt mend shumë gjëra, i mbahen mend disa gjëra kryesore që ka janë. Do të kthesha përsëri tek shkolla, ndalemi tash tek ndarja nga mësuesja dhe nisja me një ambient i njëjti shkollës, por që me fytyra që ndronë gjdo orë. Si ndikon kjo tek këta fëmi? Ndëgjo, si është klasa e parë problem për fëmijët, dhe me thonë, ashtu është edhe klasa e gjashtë, themi që fëmijët ndohen për mësusës edhe është një ambient, mundem të them plëtsish ndryshe prej 5 klasëve, për arsye se mësusja ka rritur të njofë nëzënsit, ka rritur të krijoj bindjen për se cilin nëzëns, pa ka shumë e din kush din ose kush din, e tash është një ambient komplet ndryshe. Është arsimtarët se cilje ka metodën e vetë, me të spjegimit, mënyrën e cilërit, për fëmijet është një ngarkesë shtesë në shtaderi të mësohen me se cilin arsimtar, me se cilin lënd, jenë edhe ajo që të thonë kalujnë prej lëndëve më pak në lëndë më shumë, edhe ajo është një ngarkesë shtesë për nëzënsit. Edhe këto, dhe ishta me theksu se është shumë e rëndësi,
qasje arsimtarve ndaj fëmijëve. Mm-hmm. Është shumë e rëndësishme, domethënë, krijt komunikimet, sidomos edhe në shkollë, qasja arsimtar, fëmijë, profesor, fëmijë është shumë e rëndësishme. Për shkak se ka fëmijë që për fillimit ti themi marrin se janë fëmijë më të gjallë, më problematik, edhe ndoshta çka do të bëhet, ja lëm fajin aty ne. Mm-hmm. Në atë aspektin që janë më problematik, ndoshta i marrin edhe në sy të keq se çka do të bëhet, kjo është problematik, kjo nuk mëson. Duhet të arrin të njohin mirë nëse se çfarë janë, mandej të krijojnë një bindje. Ju si psikiatre, çfarë do të kishit porositë këta fëmijë? Fëmijët që kanë përfunduar mësimin me mësuesën dhe tashmë do të jenë me arsimtarët. Porosi për fëmijët. Për fëmijët, fëmijët normalisht duhet të përcjellin rregullat e shkollës. Gjithsesi. Shkolla ka rregulla dhe duhet të përcjellin rregullave. Mundësisht fëmijët që janë më të gjallë, më të lëvizshme, të qëndrojnë në orë të mësimit, të ndëgjojnë arsimtarin, të mos krijojnë zhurma. Mandej është pushimi i shkurt, pushimi i gjatë, mundën më shprehë dhe mundën me bisedu. Po shkolla ka rregulla, duhet më përmbajt. Mësohen gradualisht, siç mësohen klasën e parë, gjithashtu duhet pa kohë deri të përshtaten, po besoj që përshtaten. Sa i vjen kjo kohë? Po nuk besoj që është shumë, ndoshta 2 javë, 3 javë, 1 muaj, më shumë ti vetë stabilizohen. Është dhe një çështje tjetër që tashmë në çdo klasë është obligative që të jetë dhe një nxënës obligative. Fatkeqësisht kemi ardhur deri këtu që të jetë edhe një nxënës, eventualisht dy që janë me nevoja të veçanta. Si ndikon ky tek të tjerët? Ky rast. Nuk është që ndikon të tjerët. Është mirë që domethënë janë ky që nxënësit me nevoja të veçanta në shkolla, të rregullta për arsye se ata kanë nevojë të jenë përkrahur, të mos ndihen të diskriminuar, të ndihen si fëmijët e tjerë. Unë mendoj që është gjë e mirë, domethënë kjo se fëmijët e tjerë duhet të shohin se ka fëmijë që kanë nevoja më ndryshe, që duhet i rrinë afër, që ti përkrahen, mendoj se nuk është diçka e keqe. Realisht është shumë e mirë, i bën shumë më të ndihshëm, shumë të kujdesshëm. Flas nisem nga fëmijët e mi që janë shumë të kujdesshëm ndaj nxënësit, shoqes, shokut, klasës që kanë, ushqimin e ndajnë bashkë. Dhe nuk hezitojmë, pavarësisht që ndonjëherë mund të jenë edhe të dhunshëm, por ata më duket se ata kanë kuadër të kapacitetit të inteligjencës, por nuk e bëjnë me qëllim të caktuar. Dhe në këtë aspekt ata nuk duhet të kenë diskriminohen nga fëmijët e tjerë, se edhe ata kanë drejt të shkollohen, ta përcjellin kopshtin, shkollën, ambientet e tjera. Mendoj që Arnora, dhe diçka që duat marrë nga ju, një këshill për gjithë prindrit, për gjitha këto problematika që për këta minuta i biseduam së bashku. Si duhet të qojmë për para një fëmijë të shëndosht mendërisht, që është shumë e rëndësishme? Për një fëmijë të shëndosht mendërisht, prindi duhet jetë gjithmonë aty, si në të mirë, si në të keqë. Nuk duhet të paragjykoj fëmin, duhet të jetë ofër me këshilla, me përkraje, me çka do që i duhet fëmijot. Fëmijon do njëherë dhe gaban, ndoshta është fajt e shoqënia, çdo kund më të jetë fajt, mirë po prindi duhet të jetë çdo herë aty me fëmin, si në të mirë, si në të keqë, duhet të përkraje, jo vetëm përkraje fizike, po përkraje morale, përkraje psikologjike, përkraje në antë mësimit në të gjitha aspektet. Fëmija duhet të ndihet i sigurt, duhet të ndihet që ka vëmendjen të ai, që po e ndëgjon dikush, që po e përkrah dikush. Kjo është, domethënë, a duhet t'ja u plotësojmë gjitha dëshirat? Jo, absolutisht, fëmija duhet të ketë kufi shumë në secilin gjë që bën. Duhet të di ku kufini dhe ku duhet të shkon. Përndryshe nëse ja plotësojmë çdo gjë, do të las drot, edhe do të ketë problem të ardhmë mandej ti respektoj kufit. Dhe më thonë se mësohet të bëjë çfarë të dojë dhe ajo nuk është në rregull. Në çfarë forme duhet t'i vendosim kufit pak më të ashpër, t'jemi? Kufit, jo kufi për shembull dhunë fizike ose jo, diçka tjetër, po i thonë, ti mund ta bësh këtë deri këtu. Nuk po di që me marrë një rast konkret. Ose dënimet, a duhet t'i praktikojmë shpesh? Dënimet, pe marrin për shembull, i thu, mund të dalësh një orë me shokë dhe të kthesh. Nëse nuk kthehet ai për një orë, ti thu herën tjetër je i dënuar, nuk mund të dalësh. Në këtë formë. Ose për fëmijë më të vogël që e rekomandojmë, për shembull kur e kanë një sjellje më kundërshtuese ndaj prindër ose ja kthejnë fjalën, thonë, "Dëgjoj, ne kemi një tabelë që i përcjellim çdo ditë aty. Nëse sillet mirë, nuk ta kthejmë fjalën, të ndëgjon, atëherë e ka
një shpërblem të vogël, aty çfarë do të vogël, diçka që e kënaqet fëmia. Nëse jo, atëherë ti dënon, për shembull nuk e dërgon te lodrat ose nuk i blen diçka që ka çaf, dhe ai fillimisht e përforcojmë këtë sjelljen e mirë, edhe ai fillon të sillet më ndryshe. Sa janë pritjet në qendrën klinike universitare për konsulta me psikiatrin? Është shtuar numri, sidomos viteve të fundit është shtuar numri shumë që është shumë e kënaqshme, edhe vinë të konsultohen për çdo gjë, sa do problemet vogla që kanë, është ato që janë të parancishme për ta, po vinë konsultohen për çdo gjë. Vinë edhe prej veneve më të larta, nuk janë vetëm prej qendrës, po vinë edhe prej veneve të larta. Po moshat a ka dallim? Jo, nuk ka shumë dallim moshat prej moshës 2 vjeqare, 3 dhe në moshën 18 vjeqare. Nuk është që jesë spikat një moshët caktume. Arnora Ullaj, falimderit shumë për gjitha këto këshilla shumë të rëndësishme për nesi prind, për gjithë të gjuhësit që po bëhen gati, që nesër ti qojnë fëmijët në shkollë. Shumë falimderit që ke gjithë ko, ke ndarë një kohë të çmuar nga vikendi për të ardhur tek ne në studio. Faleminderit shumë për ftesën dhe ju uroj suksese të gjithë fëmijëve, të cilët fillojnë shkollën si ata për herë të parë, edhe ata të tjerët. Suksese edhe shumë përshëndet. Faleminderit shumë Arnora Ullaj, psikiatre për fëmijë. Kemi dëgjuar shumë këshilla. Urojmë që fëmijët ta kenë shëndetin fillimisht e ti pri e mbara nga nesër që nisin procesin mësimor.